Mirë, ndalemi me njëherë me lidhjet e para të drejtë për drejta me kolegët tanë me dy ngjarje, një që ka ndodhur mes natën e mbrëmshme në Sukth, ku report televizion që nga mbrëmja e djeshme ka ndjekur hap pas hapi, pra edhe vrasjet që ka ndodhur në Sukth, ku është ekzekutuar Fation Dervishi, por do të kemi kolegun tonë Aldo Mustafa, por detajet të tjera do të marrim edhe për ekzekutimin e djeshëm në Rrëshen, kam kolegun Elvis Hila. Përshëndetje Aldo, përshëndetje Elvis. E nisme njerë me Aldon, çfarë të reja shkemi për sa i përket ngjarjes mes natës së djeshme ku ekzekutua Fation Dervishi, a ka arritur policia të grumbullojë informacione të identifikoj autorët? Ju përshëndes atëherë për sa i përket vrasjes së kryer mes natën e djeshme të 38 vjeçarit Fation Dervishi. Deri në këtë moment të burimet nga grupi hetimor na bëjnë me dije se janë në gjurmë të autorëve. Janë këto informacionet e fundit që vijnë nga grupi hetimor, ndërkohë që për arsye hetimesh ende nuk preferohet të bëhet me dije se cilët janë autorët dhe të bëhet publike emri i tyre, ndërkohë që po nisin dhe po vazhdojnë në fakt hetimet që nga momenti i parë në një grup i caktuar i ardhur në vendngjarje ka bërë le të themi mat përkatëse dhe është përpjekur të bëjë identifikimin e autorëve, por duket se ndim në këtë hetim ka qenë edhe personi shoku i viktimës i cili ndodhi në automjet në momentin që ngjarja ka ndodhur në zonën e Sukthit, ndërkohë që kujtojmë këtu se ngjarja ka ndodhur në një zonë në të cilën kamerat e sigurisë nuk mund të filmonin për shkak se ato janë të kthyera, të orientuara në brendësi të objekteve të cilat janë të vendosura. Kujtojmë këtu ka pasur një aksion disa muaj më parë për heqjen e kamerave të cilat ishin të drejtuara përtej objekteve, ndërkohë që kjo gjë duket se penalizonte hetimet, mbrëmjen e djeshme, pasi kamera më afër ndodhej rreth 30 metra larg vendit ku ka ndodhur ngjarja, pra një distancë le të themi e konsiderueshme për sa i përket asaj çfarë mund të siguronte kjo pamje, kjo kamerë me pamje filmike. Por për sa i përket hetimeve deri në këtë moment dhe deklaratave që janë bërë në drejtorinë vendore të policisë së qytetit të Durrësit nga ana e shokut të viktimës, duket se dy shtetasit në fjalë pasi kanë konsumuar një kafe në njërin prej lokaleve të zonës janë larguar dhe kanë hyrë në automjet, ndërkohë që duket se nga hetimet paraprake, drejtoria vendore e policisë dhe grupet hetimore dyshojnë se janë tre persona të përfshirë në këtë skenë krimi, ku njëri prej tyre ka qenë personi që ka hapur zjarrin ndaj 38 vjeçarit, një tjetër ka drejtuar automjetin dhe një tjetër ka qenë duke e ruajtur viktimën. Për sa i përket pistave të hetimit në lidhje me këtë ngjarje, ato janë të shumta në fakt, ndërkohë që bëhet me dije nga grupi hetimor se do të vazhdojë të hetohet jo vetëm pista e hakmarrjes apo e një konflikti të mundshëm që ka ndodhur pak kohë më parë nga shteta si 38 vjeçar. Këto janë informacione që vijnë prej familjarit dhe mikut të tij, i cili ka qenë me të në momentin që është hapur zjarr, por ka shpëtuar pa u plagosur apo pa u lënduar, ndërkohë që janë dhe pista të tjera ato të hakmarrjes për një ngjarje në cilën është përfshirë dhe vllai 23 vjeçar i viktimës në fjalë, i cili në fillim të këtij viti ka plagosur me armë zjarrin në një hotel një shtetase të re. Siç e thash edhe më herët, duket se drejtoria vendore e policisë së qytetit të Durrësit dhe grupet hetimore nuk kanë një pistë të caktuar në cilën të jenë përqendruar, por janë duke marrë informacione nga çdo pistë e mundshme për të siguruar dhe për të zbardhur shkaqet e kësaj ngjarje të ndodhur mes natën e djeshme, ndërkohë që në vendngjarje vazhdojnë grupet hetimore, vazhdon frenga e zonës, ndërkohë që kanë ndërhyrë edhe forcat e ndërhyrjes. 38 vjeçarin Fation Dervishin, çfarë ka deklaruar përpara policisë? Për sa i përket miku të 38 vjeçarit i cili ka ndëruar jetë, na bëhet me dije se ky i fundit ka deklaruar se menjëherë sapo ka dalë nga lokali, janë drejtuar automjeti dhe sapo ka nisur automjeti për t'u larguar nga zona dhe për t'u kthyer në banesë, është hapur zjarrin ndaj tyre, ndërkohë që gjithë ngjarja është zhvilluar le të themi shumë shpejt dhe nuk ka arritur të identifikojë ndoshta autorët apo të shoh me eksaktësi, por nga burimet policore bëhet me dije se ndoshta personi në fjalë mund të ketë parë automjetin dhe të ketë identifikuar të paktën detajet e përgjithshme të këtij mjeti i cili është përdorur për të kryer ngjarjen. Ndërkohë që kujtojmë këtu se mbrëmjen e djeshme rreth orës 2:30 minuta të mesnatës, policia ka nisur krehjen edhe në zonat periferike të qytetit të Durrësit, pasi vendi ku ka ndodhur ngjarja ka dalë jo vetëm në autostradë, por rruga është asfaltuar dhe ndriçuar edhe në zona të tjera periferike të qytetit të Durrësit, si Katundiri, Sukth, Maminas, edhe zona të tjera që lidhen me këtë aks rrugor si flaka
dhe zona e sektorit Rinjes. Pra, ka pasur hetime të shtrira në pjesën periferike të qytetit të Durrës, në pjesën veriore, le të themi, por deri në këtë moment, për shkak të hetimeve nga ana e drejtorisë vendore të policisë dhe grupi hetimor, nuk jepen në shumë detaje në mënyrë që të arrihet drejt autorëve. Janë marrë në pyetje rreth 15 persona deri në këtë moment, por asnjëri prej tyre të paktën deri në këtë moment nuk rezulton të jetë person i përfshirë në ngjarje. Kanë thënë detaje në lidhje me miku në tyre ose personin që ata njihnin në fjalë, por që këto detaje deri në këtë moment nuk dërgojnë në zbardhjen e emrave të autorëve, pavarësisht se, siç e thamë edhe më herët, grupi hetimor ka dyshimet e veta në lidhje me autorët dhe ka rënë në gjurmë të tyre. Fation Dervishi, i cili mbeti i ekzekutuar ditën mesnatën e djeshme, Aldo, ka jetuar në Shqipëri muajt e fundit apo ka qenë jashtë Shqipërisë dhe ka mbritur javët e fundit në vendin tonë? Përsa i përket viktimës, në fakt, a i jetonte në Gjermani, ku ishte dhe i martuar me një shtetase rumune, por gjatë muajve të fundit e ka bërë shpesher rrugën vajtja ardhje nga shteti i Gjermanis dhe në zonën e Suksit jetonte vetëm me babajnë e ti, pasi gjatë muajve të fundit ishte duke u përpjekur të hapte një aktivitet të ri, një bar, mendohet që ka qenë biznesi që donte të zhvillonte, por që ende nuk dihet nëse kjo ngjarje mund të ketë lidhje edhe me këtë pjesë të hapjes së një aktiviteti, një biznesi të ri në zonë, apo mund të ketë lidhje me pistat e tjera, siç e thamë edhe më herët, janë të shumta pistat që po hetohen, ndërkohë që shtetasi në fjalë herë vinte në Shqipëri dhe herë kthehej në Gjermani, ku kishte edhe bashkëshortën e tij. Ndërkohë që miku i tij që shoqëronte mbrëmjen e djeshme në dëshminë që ka dhënë në policia, është pyetur për sa i përket lëvizjeve të ditëve të fundit, shqetësimeve që ndoshta mund të ketë pasur edhe viktima. Në fakt, miku i tij ka deklaruar gjithçka për sa i përket çështjeve hetimore dhe është marrë në pyetje me të gjithë informacionet që ai mund të zotëronte deri në këto momente që mund të ndihmojnë në zbardhjen e hetimeve të mëtejshme, por që deri në këto momente këto janë informacionet që mund të bëhen të ditura edhe për shkak të çështjes hetimore e cila vazhdon dhe deri në këto momente nuk është bërë ende i ditur emri i autorëve të vrasjes së 38 vjeçarit që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në Sukt, ndërkohë që do të pritet që në vijim në fakt të ketë ndoshta edhe një komunikat të dytë nga ana e drejtorisë vendore të policisë së qytetit të Durrësit. Nërko Fation Dervishi, viktima ka qënë, i skeduar më parë me precedent nga ana e policisë, apo jo? Në fakt nuk rezulton asnjë precedent se mëhershme penale për shtetasin Fation Dervishi, i cili mbeti i vrarë mbrëmjen e djeshme, ndërkohë që nga banorë, qytetarë të personat të cilët e njihnin këtë shtetas në fjalë, është deklaruar se ka qenë një shtetas punëtor, një njeri i qetë dhe që nuk ka pasur kur konflikte me personat të tjerë. Mirë, faleminderit Aldo, për gjitha këto informacionet e detaje, nëse do të kemi të tjera zhvillime, do të lidhemi sërish me ju nga Durrës.